Përshëndetje, ne duhet të zgjidhim këtë integral me rrinkatore, po jemi në pjesën e tretë. Të gjithë e dim se integral i një thyë për 2 rrinkatore x të shënë një katore x. Por sa mund të jetë një thyë për 2 rrinkatore e x, tëherë ne të të gjejmë tani. Kujtojmë formulën. Rënja e nët e as në më është a në fuqi më thyë për në. Dhe përdorim këtë formulë. Dhe morim barabart me integral i një thyë për 2 x në fuqi 1 e treta e dx. Dim se kur kemi këtu pozitiv, qesim këtu, kemi këtu pozitiv, këtu pëtë negativ. Pro, para partë. Integral. I një, dhe për 2, x në fuqi minus 1 e treta. Herë dhe x. Tani, kemi barabart. Barabart me, një e dyta, x në fuqi, një minus një e trejta, sa bënë? Një minus një e trejta bënë, dy të trejtat. Dhe për dy të trejtat. Edhe morim barabart me. Kjo është i barabart me. Një rënja kubike, e x-it në 4-or thyë për të më falni 3 rënja kubike e x-it në 4-or thyë për 4 plus c dhe kjo pra është rezultati dhe ne nëse dojmë të gjejmë derivatin e kësaj shprehje 3 rënja kubike e x-it në 4-or thyë për 4 neve do të nga dalim kjo shprehje këto